Mëngjesi i sotëm ka nisur me praninë të shtuar të efektivëve të policisë në terren, të cilët kanë vendosur gjoba për qytetarët që lëviznin pa barierë mbrojtëse. Pas paralajmërimit të numrit 1 të policisë së shtetit dhe kreut të qeverisë për shtim të kontrollëve dhe monitorim të pandërprerë të situatës, në të gjitha rrugët kryesore të qytetit kanë qenë të pranishme uniformat blu. Në disa raste, ata kanë qenë të shoqëruar dhe nga punonjës të inspektoratit shëndetësor shtetëror duke mos i kursyer gjobat për të pabindurit. Ndërkohë, burime nga policia e qytetit bregdetar bëjnë me dije se kontrollet në terren do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Ndaj, apeli për qytetarët nga ky institucion është zbatimi i rregullave të vendosura për frenimin e përhapjes së koronavirusit.